praktikisht nuk kanë pas forca ushtarake, se kanë pas forca ushtarake minimale me potencial shumë qesharak, ku në rast rreziku nuk ka qenë fare në gjendje të reagojnë. Dhe kjo edhe ka qenë arsyeja që diktatori rus Vladimir Putin është ndi aq i sigurt saqë ka dërguar vrasës për të ekzekutuar kundërshtarët e tij në Berlin. Domethënë ka ndodhur në qendër të Berlinit, jo larg selisë së qeverisë gjermane, ku agent të shërbimit rus kanë goditur me armë kundërshtar politik të Putinit, të cilët kanë ikur në perëndim, ose helmimin e kundërshtarëve politik në Britaninë e Madhe, aksione të tilla të mëdha, sepse Putini e ka hetuar, e ka vrejtur dobësinë evropiane dhe shpresoj që kjo të marrë fund. Kryeministri britanik Keir Starmer është takuar sot me presidentin kinez Xi Jinping në kuadër të një vizite që është cilësuar historike në Kinë. Po ashtu, kryeministri kanadez ishte më herët në Kinë, ku nënshkroi disa marrëveshje të rëndësishme siç i cilësoi, ndërkohë një ujdi e madhe tregtare u nënshkrua mes Bashkimit Evropian dhe Indisë. Duket se Europa po përpiqet të ridimensionojë lidhjet në kora të turbullta me aleatin kryesor. Si keni parë këto lëvizje dhe si pritet të ndikojnë? Nga prizmi evropian, nëse vazhdimisht ka kërcënime me tarifa tregtare, tarifa doganore nga presidenti Trump, dhe nëse vazhdon të ketë kërcënime me luftë tregtare, natyrisht që evropianët do të përpiqen të gjejnë edhe ose të krijojnë mundësi të tjera bashkëpunimi. Sa i përket Indisë, unë mendoj që është negociuar gjatë dhe ishte rastësi që tani ndodhi në nënshkrimi, sepse negociatat kanë filluar në vitin 2007 dhe është gati 20 vite që po negociohet. Natyrisht që marrëveshja premton shumë investime evropiane, një zgjerim të madh të gamës së produkteve në dyqanet indiane, që është një treg jashtëzakonisht i madh me një presje 4 miliard njerëz. Dhe këto janë gjëra sigurisht edhe pozitive për evropianët. Sa i përket Kinës, mendoj që për shkak të gjithë këtyre zhvillimeve gjeopolitike nuk do të flitet shumë për drejtat e njerëzit dhe do të ketë një qasje të ftohtë pragmatike dhe realiste, dhe do të ketë më shumë fokusim në bashkëpunim ekonomik. E kemi parë për shembull edhe Kanadaja që do të jetë shumë tolerante tani ndaj importimit të veturave elektrike nga Kina, për shembull, do të ketë një ulje masive të tatimeve, çka nuk e shoh si zhvillim pozitiv në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kjo është edhe pasojë pak që kanadezët e ndijnë veten në një farë mënyre të trajtuar jo mirë nga presidenti Trump dhe kërkojnë edhe alternativa të tjera. Rreziku i gjithë këtyre përplasjeve do të thosha në këtë boshtin transatlantik është që njerëzit kur shohin që bashkëpunimi bëhet i vështirë, atëherë vrapojnë dhe i përqafojnë fuqitë e tjera, të cilat janë autokratike, siç është Kina.